Mirëmbrëma të nderuar shikues. Universiteti i Prishtinës së kohën e fundit është bërë tema më e diskutuar në Kosovë. Arrestimi fillimisht i profesorëve dhe asistentëve në Fakultetin e Mjekësisë, por edhe raportimet e mediave në kohën e fundit për publikimet e rrejshme shkencore të rektorit Ibrahim Gashi dhe një pjesë e tjetër stafit akademik në një revistë të dyshimt në Indi, e kanë tensionuar edhe më shumë debatin rreth Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. 27 studentë janë arrestuar sot nga policia e Kosovës, derisa po protestonin para hyrjes së rektoratit për të kërkuar dorëheqjen e rektorit Gashi. Skenat e veprimit policor gjatë arrestimit kanë gjallur reagime. Në ndërkohë, gjatë ditës është mbledhur Senati i Universitetit të Prishtinës për të analizuar gjendjen më të re në këtë institucion, ku janë marrë disa vendime, ndërtohet edhe emrimi i komisionit tre anëtarësh për shqyrtimin e revistave në të cilat ka publikuar stafi akademik i Universitetit të Prishtinës. Për këtë temë në studio kam ftuar Nehat Mustafa, zëvendës ministër i arsimit, Abdullah Alia, prorektor për shkencë në Universitetin e Prishtinës, profesor Dugagjim Pupovci, ekspert i arsimit, si dhe profesor Arben Hajrullahu, profesor në Universitetin e Prishtinës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Argument Plus. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ndonë se këtë debat është thirrur për të biseduar për zhvillimet në Universitetin e Prishtinës, pasi që kështu ishte planifikuar, nuk kemi se si mos të hapim këtë diskutim e ngjarjen e cila sot rënditi Kosovën, vrasjen e nxënësit në shkollën e mesme në Mitrovic, si dhe plagosjen e një tjetri në Ajvali. Këtë ngjarje, por edhe sigurinë në shkolla, natyrisht se do ta diskutojmë në njërën nga emisionet tona të ardhshme, pasi që për sonte kemi planifikuar të flasim për Universitetin e Prishtinës. Me këtë rast, në emër të Radio Televizionit 21 shprehim ngushëllime familjes nxënësit të vrarë, ndërsa nxënësit të plagosur i dëshirojmë shërim të shpejtë. Zotri Mustafa, çka po ndodh kështu? Pse tër kjo pasiguri në shkolla? Është rasti i dytë i vrasjes brenda oborrit dhe objektit të shkollës. Çka të bëhet që të kemi siguri më shumë në shkolla? Është e vërtetë që rasti i ndodhur sot në shkollën e mesme të Mitrovicës ka tronditur gjithë opinionin e Kosovës, natyrisht në veçantë Ministrinë e Arsimit, për arsye se konsiderojmë që vendi i fundit ku mund bëhet një vrasje është shkolla, sepse në çdo vend botës shkolla konsiderohet objekti më i sigurt, ku çdo kush ndjehet i sigurt, ku edhe prindrit me shumë kënaqësi për shkak të asaj sigurie që në mëngjes i dërgojnë fëmijët e tyre. Natyrisht ne më ndëgjuar rastin, më një herë kemi thirrur një takim urgjent policinë e Kosovës, këshillin e prindërve, pastaj kryetarin e zbashkut, kemi ftuar drejtorin komunal të arsimit Prishtinës dhe kemi diskutuar për gjendjen e krijuar kohëve të fundit, për arsye se përkundër fakteve ose shifrave të cilat i raporton me shumë të drejtë policia e Kosovës që ka një rënje dhunës pa e zëm gjatë vitit 2013 në raport me vitin 2012, prapse prap këto ngjarje të ndodhura këtë muaj, vërtet janë shqetësuese dhe kanë ngritur shqetësimin edhe tek të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës me theks veçantë tek prindrit. Ne po besojmë që më e keqja që mund ndodhë në një situatë të tillë është që tentohet që ende pa u kryer hetimet, tentohet që të kërkohen koka përfaqësuesve institucional apo drejtim gishtit se kush janë përgjegjësit për një rast të tillë. Duhet ta dim të gjithë që çështja e sigurisë në shkolla nuk është çështje vetëm e Ministrisë së Arsimit, por duhet të jetë një preokupim i gjithë shoqëror, edhe i mediave, edhe i prindërve, edhe i vendmësimdhënësve, edhe i gjithë komunitetit i cili jeton përreth shkollave, sepse policia e Kosovës mund të jetë efikase në luftën ose në luftën kundër dukurinëve negative me theks të veçantë në sigurimin e ambienteve sa më të qeta, më të sigurta shkollore, vetëm duke pasur përkrahjen edhe të gjithë këtyre të cilët i përmenda. Edhe sot, sidomos këshilli i prindërve mori obligime që do të filloj që nesër me njerë vizitat dhe kontaktet me prindër në përgjithë Republikën e Kosovës, në përgjitha qytetet, gjitha shkollet, në mënyrë që të kërkohet edhe prit prindërve që edhe ata tjenë më, ta them ashtu, më aktiv në luftimin e kësoj dukurie dhe në bashkëpunimin që duhet ta kemi me policinë e Kosovës. Por megjithatë, kur jemi tek çështja e përgjegjësisë, zotri Mustafa, institucioni i parë ku drejtohet gishti për të kërkuar përgjegjësi është Ministria e Arsimit, pasi që deri tash të paktën kështu jeni deklaruar që keni bërë hartimin e disa politikave të cilat
kam pasur të bëjnë me sigurinë në shkolla, por duket që nuk kam prodhuar efekt. Arbajtja e nxënësve nga në shkolla po ashtu është një dukuri e cila rrezikon shumë nxënësit dhe ka të bëjë me sigurinë në shkolla. Okej, po do ta kemi parasysh një gjë. Kushdo që i njeh ligjet me të cilat funksionon arsimi në Republikën e Kosovës, e di që nuk është Ministria e Arsimit institucioni më përgjegjës për sigurinë në shkolla, sepse edhe me ligjin për arsim paraunivestor, pa me ligjin për arsim komunat Republikës Kosovës, siguria e shkolla është kompetencë e drejtorive komunale të arsimit, gjithë respektivisht e shkollave, të cilat do të bashkëpunojnë me policinë, respektivisht me policinë e komuniteteve të cilin e kanë. Por natyrisht tek ne në raste të tilla gjithmonë kërkohet që të shfrytëzohen për marketinge të ndryshme politike, shpeshherë duke e keqpërdorur ose duke ta them ashtu duke arritur dhimbjen në plagët që i kanë familjet të cilat popsojnë në raste të tilla. Por do ta dim që e Ministria e Arsimit nuk mund të merë vendime edhe të kërkoj për policisë Kosovës që çdo ditë bastisën shkollat e Republikës Kosovës, për arsye se shkollat nga një ambient i dëshirueshëm për nxënësit, pastaj mund të shndrohen në një ambient traumatik ku nxënësi çdo ditë do të ndeshet me policinë. Po këtë drejtim, kur i përmenda prindërit, do ta përmendi një rast shumë pozitiv që ka ndodhur kohëve të fundit në komunën e Podujevës, ku këshilli i prindërve i ka kërku drejtorisë komunale të arsimit që të kërkon prej policisë të bëhet një kontroll rutinë për disa shkolla. Dhe pasoj kërkese, policia e ka pos më të lehtë që të hynë dhe të bëj bastisin e disa nxënësave në për disa shkolla të Republikës Kosovës. Çka u morën vesh sot që u takuat? Çfarë hapa do të bëni konkretisht? Po, sot u morën vesh do të fillojmë shumë shpejt që t'i kontaktojmë prindrit. Mbi të gjitha prindrit, për arsye se prindrit janë ata të cilët janë më shumë kontakt me fëmijët e tyre, janë ata të cilët mund t'i vërejnë ndryshimet në shtëpi, sepse kur një i ri ka një zënk me dikan tjetër, ai me siguri atë shqetësim do ta demonstrojë edhe në familje. Dhe në këtë rast, nëse prindrit do të fillojnë të bashkëpunojnë me shkollën më shumë, pastaj shkolla me policinë mund të vijë deri te parandalimi. Gjithashtu, përmes sindikatës pavarur të mësimdhënësve, pra përmes zbashkut, ne do të kontaktojmë edhe gjithë mësimdhënësit dhe në takimet me ta do të kërkojmë që edhe ata çdo ndryshim që e vrejnë tek nxënësit, mundësisht ta hetojnë. Ku po them hetim, nuk po flas për hetime policore, po të bisedojnë me nxënës, të vinë deri te e vërteta se cili është arsyeja e atij ndryshimi tek nxënësit dhe nëse në rast se zbulohet që është si rezultati ndonjë mosmarrveshje mes nxënësve, atëherë tenton, nëse është nevojat, njoftohen edhe policia, po mbi gjithat njoftohen edhe prindrit. Po. Profesor Pupovci, si e komentoni atë që ndodhi sot? Siç thamë, nuk është rasti i vetëm i rrezikut që po mbi zotran tashë sa ko në shkolla tonë. Po është një rast tragjik i cili vërtet duhet të na sinjalizojë që duhet të ndërmerren masa më serioze në adresimin e problemeve të tilla. Përkundër faktit se te ne ende nuk ka ndodhur tragjedi të përmasave, çfarë kanë ditë të ndodhi në disa vende tjera të Evropës ose në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është një sinjal i qartë se tani si duket ka edhe më shumë armë në treg, edhe më shumë armë në shtëpia, prandaj edhe është normale që ato të sillen në shkollë. Do të thonë, unë pajtohem me atë që ka thënë zëvendës ministri që në radhë parë duhet të përforcohet kontrolli ndaj fëmijëve në familje, sepse sherri shpeshherë fillon edhe përmes rrjeteve sociale, fillon në mënyra të ndryshme dhe nëse familja nuk e përcjell fëmijën dhe nuk është në gjendje të raportojë për rrezikun potencial, atëherë vështirë mund të besohet se 8.000 policë sa i ka Kosova mund t'i kontrollojnë 400.000 fëmijë sa janë në shkollat e Kosovës. Do me thonë, këtë duhet ta kemi të qartë. Në Angli, për shembull, viteve të fundit, policisi është dhënë drejta që pa paralajmërim t'i bastisë shkollat për faktin se ati ka pasur shumë raste ekstreme të dhunës. Unë shpresoj se tani nuk do të ketë nevoj për raste të tilla, po sigurisht që organet e sigurisë duhet ta vlerësojnë gjendjen dhe nëse e shohin të arsyeshme të ndërmarrin edhe masa të tilla që janë në dobi të shtimit të sigurisë së fëmijëve. Po nuk mundemi gjithnjë të bazohemi në bastisje, sepse ato janë bastisje të rastit, nuk mund të bastisen të gjithë fëmijët çdo ditë, por duhet të bazohemi edhe në vetëdijesimin e prindërve, edhe në vetëdijesimin e fëmijëve, si dhe në një kujdes të shtuar që duhet të tregojnë mësimdhënësit kur shohin raste
incidentale përmes fëmijëve, duhet të merren me to dhe të mos presin që të ndodhë sherri çfarë ka ndodhë ky i sotëm, sepse vërtet kjo është një humbje e madhe për familjen, por në këtë rast është edhe një alarm për shoqërinë se diçka duhet të bëhet më shumë në këtë drejtim. Faleminderit shumë, siç tham, po e hapim këtë diskutim pashmangshëm me këtë temë, por një emision të veçantë do t'ja kushtojmë në ditët e ardhshme, edhe sigurisht në shkolla dhe rastit konkret. Rikthehemi për të folur për atë për çfarë jemi këtu, zhvillimet në Universitetin e Prishtinës. Zotri Aliaj, kemi 27 studentë arrestuar nga protesta e sotme që është mbajtur para Rektoratit Universitetit të Prishtinës. Studentët bllokuan hyrjen e rektoratit duke kërkuar dorëheqjen e rektorit Gashi pas skandaleve të fundit, siç tham. Çfarë po ndodh realisht në Universitetin e Prishtinës? Më lejo në fillim të shpreh ngushëllime për familjen e nxënësit vrarë dhe të uroj që kjo mos ngjajë matutje tjetër rasti i fundit. Ishte vërtet lajm shokues për të gjithë ne, për prindërit, për qytetarët e Republikës së Kosovës. Në Universitetin e Prishtinës, gjithsesi Universiteti i Prishtinës është në një fazë jashtëzakonisht e rëndësishme të zhvillimit, është duke u ballafaquar me sfida, të cilat pashmangshëm që e përcjellin çdo institucion, dhe ajo që menaxhmenti e Universitetit të Prishtinës dhe struktura tjera në universitet është duke bërë është që të kryjë punën e vetë të përditshme, por të jetë reagus edhe në sfidat të cilat paraqiten dhe në çështjet të cilat ngriten për debat në shoqëri në përgjithësi, e veçmas nëse ato ngriten edhe nga studentët e Universitetit të Prishtinës. Protesta e sotme e një grupi të studentëve të Universitetit të Prishtinës, gjithsesi bllokimi i dyerve të rektoratit, ishte një ngjarje ku një grup studentëve kërkojnë dorëheqjen e rektorit Gashi si reflektim në një debat i cili është ngrit kohë të fundit, me pretendim se rektori Gashi, gjithsesi një grupi profesorëve, kanë bërë shkelje të sjellë, gjithsesi kanë bërë sjellje jo etike akademike që ka të bëjnë me një varg publikimesh në disa revista. Në këtë kuadër, dua të them se menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës e respekton dhe e merr me seriozitet çdo shqetësim që ngritet, veçmas shqetësimet që ngriten nga ana e studentëve, por kërkon që kjo të bëhet, gjithsesi kjo të adresohet nëpërmes strukturave dhe niveleve të përfaqësimit që i kanë studentët në Universitetin e Prishtinës. Dhe kjo jo për të larguar presionin që bëhet nga studentët, jo për të neglizhuar kërkesat e tyre, por në fakt për të fuqizu çdo iniciativë dhe për të fuqizu fillimisht edhe përfaqësimin e tyre në për çdo hallg të aty ku përfaqësohen studentët e Universitetit të Prishtinës. Natyrisht, por edhe ata që po kërkojnë, këto janë studentë Universitetit të Prishtinës. Natyrisht, si të tilli trajtojmë, dhe çdo kërkesë e tyre, ne jemi të hapur që t'i dëgjojmë kërkesat e tyre, ne jemi të hapur që të diskutojmë edhe për idetë e tyre, që të rregullohet edhe infrastruktura ligjore, normat të cilat eventualisht ata konsiderojnë se janë të pafavorshme për zhvillimin e universitetit. Qoftë për ambientin e përgjithshëm për mësimdhënie dhe mësimnxënie që ka të bëjë primarisht me studentët, por edhe për çështjet e ndërlidhura përfshirë edhe brengosin e tyre për cilësinë në universitet, edhe brengosin e tyre për cilësinë e stafit mësimdhënës. Shpresoj se në të ardhmen ne këto kërkesa do t'i kemi të adresuara, ndërsa ne jemi të përkushtuar që t'i adresojmë ato, ndërsa sot me një mbledhje të senatit në cilin pas një debati jashtëzakonisht të hapur, jashtëzakonisht debat konstruktiv që është zhvilluar në senat dhe i cili i ka trajtuar çdo shqetësim që është ngrit kohët e fundit dhe i ka mbledh gjitha inputet prej strukturave të njësive akademike, prej kolegjumit të dekanve, prej rekomandimeve të këshillit drejtues, ka nxjerr konkluzione të rëndësishme dhe ka marrë masa konkrete. Do të flasim më vonë për mbledhjen e senatit. I keni parë skenat e veprimit të policisë së Kosovës, e cila ka arrestuar 27 njerëz, 27 student. Si vlerësoni arrestimin e studentëve për shkak të protestës së tyre në dyert e rektoratit?
A ka qenë drejt kjo që është bërë? Unë besoj që nga ona studentëve nuk ka qenë e nevojshme ajo formë. Besoj se e derën e kanë hapur në çdo kohë. Çfarë do numri që janë, numri vogël apo numri madh, apo nëpër strukturat e përfaqësimit që të bisedojmë për ato. Ndërsa bllokimi i hyrjes në një institucion pastaj bën ndesh edhe me ligje të tjera në fuqi, për neve ishte e pakëndshme. Shpresoj që kjo mos të ngjojë asnjëherë, skenat e tilla mos të shihen asnjëherë, por që ja institucionet duhet të funksionojnë dhe format me cilat shprehen kërkesat edhe protestat tjenë po ashtu në përputhje me ligjin dhe normat. Zotri Mustafa, si i keni parë, si Ministria Arsimit, si i keni parë zhvillimet e sotme, protestën dhe ndërhyrjen e policisë ndaj studentëve? Ne vlerësojmë protestën se drejt elementare çdo qytetari të Republikës Kosovës, por natyrisht protestat kanë rregullat e veta. Çdo kush ka drejt protestoj, por askush nuk ka të drejtë që gjatë protestimit ti ta pengoj të tjetrin në aktivitetin e tij, por protesta e dikujt mos bëhet pengesë për dikën dhe për dikën tjetër. Sa i përket intervenimit në pamjet, sa që të intervenon policia, që do të ketë nevojë policia të intervenojë. Ne kemi duke parë tash. Asnjëherë nuk janë pamjet cilat dëshirojmë që ti shikoj. Po policia është institucion në vete i cili vlerëson se kur do të intervenojnë në një rast të caktuar, ata vlerësojnë sigurinë, prandaj Ministria e Arsimit në këtë drejtim nuk ndërhyjnë. Një gjë është e saktë që Ministria e Arsimit është e gatshme që të bisedojë dhe po besojmë që këta student e kanë pasur derën hapur, jo vetëm me ministrin, po edhe me rektoratin që për çdo problem të mund të diskutojnë dhe mos të bëjnë veprime të cilat mund të provokojnë pastaj një pal tjetër. Imaginoni një situatë kur 20 student bllokojnë rektoratin, del një grup tjetër studentësh kundër protestës dhe imagjinoni sikur ata të vinin tash për me shiru rektoratin, çfarë situata mund të krijoheshin, aty. Kështu që ndoshta veprimi i policisë ka qenë që ta pengoj eskalimin në një dhune e cila mund të kishte shpërthyer më vonë. Po sido që të jetë, letë protestohet nëse do të ketë nevojë në protesta qytetare, protesta të qeta, të marrim pjesë edhe vetë me zyrtarët e Ministrisë së Arsimit, absolutisht jemi të gatshëm që të merremi, por ta dim cili është misioni i një proteste të caktuar që organizohet. Kërkesa për dorëheqje e rektorit. Po kërkesa për dorëheqje nuk mund të arsyetoj veprimet që i kemi parë edhe nëpër media kur sulmohen zyrtarët tjerë të rektoratit, ose sulmon gratë shtatzona që janë zyrtare ose punëtore të rektoratit. Pra duhet ta shikojmë më në këtë dimension, nëse bëhet një protestë dikon, se cili është veprimi atyre pastaj që janë përgjegjës për mbajtjen e sigurisë të qytetit. Profesor Popov, si pamjet që po shohim derisa po flasim për këtë temë, thamë që kanë gjallur reagime, kanë reaguar edhe partitë politike dhe kryeparlamentari Krasniqi edhe gjithë të tjerët. Si keni parë ju zhvillimet e sot me protestën dhe ndërhyrjen e policisë? Po t'ju them të drejtën, studentët këtu i kanë sigurisht 100 arsye për të protestuar, shkas këtu ka qenë kërkesa për dorëheqjen e rektorit, edhe me siguri ai skandali i skemave korruptive i cili u zbulua diku nga fillimi i dhjetorit dhe kaluan pothuajse një muaj e gjysmë që kur janë arrestuar 19 asistente studentë të Universitetit Prishtinës. Dhe unë vërtet kam pritë që brenda kësaj periudhe çështjet të sqarohen dhe të procedohet edhe me njerëz të cilët duhet të jenë të inkriminuar, sepse asistentët dhe studentët nuk kanë mundur të shesin provime, ata kanë vepruar në emër të dikujt. Dhe tash ne në vend se të shohim arrestimet njerëzve përgjegjës, ne e shohim policinë të i tërhet zvarr studentët prej oborit universitetit, edhe në mënyrë brutale edhe të i shkel me kam në për kokë, ku ta diun se çfarë. Skena cilat janë vërtet shumë të pahishme. Unë mendoj se ma mirë ka qenë, si kur sot rektoratit kishte qenë plëtsisht i mbyllur, mos të punon të askush, se sa ato skena që u panë. Personalisht, unë kam qenë në Francë para disa vitesh me një projekt të bashkëpunimit ndërkombëtar dhe na ka rastis një herë që hyrja e fakultetit ka qenë bllokuar. Edhe ne thjesht jemi kthy prapa në hotel, kemi vazhdu ditën tjetër, sepse as profesorët nuk mund të hynin dhe ata student atje ishin vërtet shumë agresiv dhe nuk kishim gjasa të afroheshim,
por thjesht janë disa situata kur njerëzit duhet të vlerësojnë dhe të mos ushtrojnë dhunë të panevojshme, sidomos kur i kemi rastet kur nuk janë ndërmarrë masa aty ku duhet të ndërmerren dhe ku objektivisht ta student nuk e kanë derën e hapur për bisedë. Pse po e them nuk e kanë derën e hapur për bisedë? Në realia tha që e kanë. Po, atë pikërisht për atë po e them. Ne sot e dëgjum një komunikat parlamentit studentor, e cila është ftesë që faktikisht studentët të pajtohen me gjendjen ekzistuese. Ne parlamentin studentor që një muaj e gjysmë nuk e kemi ndigju kur plasi ajo afera e skemës korruptive, shitbljerjes provimeve, aty ishin të përfshirë ish udhëhecit e parlamentit studentor. Ne nuk e dëgjum parlamentin. Ne e dëgjum sot parlamentin të ndaj leksione se çka është demokracia, se nuk bën të përfshihen studentët në agenda politike, kështu më ran, ndërkohë që unë nuk kam kurfar garancie që vetë parlamenti studentor nuk është i përfshirë në agenda politike. Dhe kur njerëzve u ambyll derën dhe nuk i lënë ta shprehin mendimin e vet, normal që pastaj ata bllokojnë dhe shfrytëzojnë rrugë të tjera. Dhe unë mendoj se kjo ka qenë vërtet një gjë krejtësisht e panevojshme që ka mundur të shmanget, por sidoqoftë tash i ka ndodhur dhe uroj që më të mos ndodhë. Profesor Ajrullau, a ka mundur të mos ndodhë ajo që ndodhi sot? Si mund të komentohet? A mund të arsyetohet? Sparim lejenit të konstatoj që dita sotit ka qenë një dit e keqe, shumë e keqe për arsimin në Kosovë, edhe që prej ngushlimet e mija, po ashtu për raste tragike që ka ndodhë në shkollat e Kosovës, po ne se që miftun këtë ras do të bisedojmë lidhën me zhvillimet e fundit në universitet. Në qofë se analizohen zhvillimet vetëm javët fundit, muajvët fundit, ne mund konstatojmë që ne kemi të bëjmë një përshkallëzim të situatës. Ky përshkallëzim i situatës është si rezultat i ignorantës totale e cila është reflektuar nga menajmenti aktual në Universitetin e Prishtinës. E kjo ignorancë është pashtu e për cilë edhe me një jo profesionalizm, ndoshta që nuk e dija ka egzistu i këtil më heret në Universitetin e Prishtinës. Edhe pa e po, edhe duke marë parasysh zhvillimet e fazat matë fështira që në për cilat ka kalu kë universitet. Prorektori Alio thëtë këtu se ne kemi një fazë intenzive të zhvillimit, unë dhe i thëja prorektori që jemi funditës edhe kolegë, mësim dhenës profesor në universitet, që Universiteti Prishtinës ndodhët një fazë intenzive degradimit ti, për më shumë se sa një arsye. Këtë degradim nuk ka fillu vetëm vitin e fundit ose që një vetë e gjysmë, mirë po jo me vedia, po pa vedie jeni bërë edhe jeni pjesë për motor të këti degradimi të lepëndollë në Universitetin e Prishtinës. U tha që është dera hapër student, me sa jemi njoftuar një dit më parë student kam pas protesta, madje nuk janë ofru as, nuk janë leju as të futen në borën e rektoratit. Nuk besoj se kesh marrë dhe të këto skenat pahishme për arsimin Kosovë, për universitetin në cilin dodhëm, në cilin punojmë, dhe dojë të ishte promotor i paqës, i dijes, i tjera, sikur të zabë një dit më heret një delegacion një rektoratit, ose që dilet të bisedohet me ta student, mirë po kjo nuk ka ndodhë edhe është e qartë, askush nuk thëtë se institucionin nuk duhet të funksionuar. Profesor, prorektori thëtë që ata e kanë përfajsimin e tyre, kanë njerës të cilët i përfajsojnë dhe rektorati është i gatshëm të flasë me ata njerës. Ndërko që këta të cilët kanë protestuar... Më në kujtojtë shumë mirë dhe reso tha këtu se është pengu funksionimi institucioneve tjera dhe reso isha në student në Universitetin e Vjenës, faktikisht ka ndodhë që me javë tëra të nëzinin hapsirat të universitetit edhe të institucionev të universitetit nga student duke protestu, për nuk ka ndodhë që të ketë skenat këtila që të intervenoj policia, as policia trafiku se limo të zomë njësit speciale. Kjo vetëm të regën për mencin, kjo është problemin në këtë universitet, i cili për fatë kesh nuk është përjashtim edhe i mencis të përgjësme që mbizotërën këtë ven. Kjo menci është e përcjellur me elementet forta totalitare që është edhe si rezultat i
një edukimit përgjithshëm dobët i cili ekziston këtë vend. Nuk ka ndodhur që për javë tëra njëra nga salat kryesore të universitetit që Vienës, edhe pse ka qenë bllokuar prej studentëve për shkak të kërkesa protesta, që intervenohet me njësitë e policisë. Unë e kaloj çdo ditë nga rektorati, edhe sot kur kom kalu me mëngjes ato, kur kom pa faktikisht duke shku në punë, kur kom pa se ishte i rrethuar nga forcat e policisë, student ndodheshin ato, tek hyrja, tek dera, faktikisht ato jenë skena rëndësqetëse që të dojë të mbregësin edhe menaxhmentin aktual për dhe çdo njeri normal në këtë vend. E kjo nuk është duke ndodhë, sepse faktikisht pa e harrut kaluar në cilën kjo universitet ka kaluar vetëm një dekadë gjysë më heret, e përvojat faktikisht dëbimit. Policia në universitet, në hapsirat universitetit, është shenja më e keqe ose indikatori më e fort që në këtë universitet ka probleme thella, kjo universitet nuk është duke funksionuar normal. E kjo është problemi, e jo të është vijet këtu edhe tuat se jemi në fazë intenzivet zhvillimet, jemi në fazë në intenzivet degradimet. Për shfar zhvillimi po flisë, Zotëri Alia, duke që është praktike re intervenimi. Shikoni, lutem. Ignorancë totale menaxhmentit nuk mund të quhet absolutisht. Mund të quhet ignorancë totale nga ana e profesorit Hajrullahu, edhe ndoshta edhe ndonjë si më thon batës i debatit për çështjet e ngritura në kohët e fundit, sepse po funksionojnë sikur se nuk ekziston Universiteti i Prishtinës fare. Do të thotë, kush funksionojnë? Debatin e cilin po udhëheqet nga disa nga kolegët tonë, cilët ne i respektojmë, cilët ne ja marrim me shumë seriozitet mendimin e tyre dhe e din, profesor Hajrullahu e din se i marrim me shumë seriozitet çdo këshill, gjithsesi çdo kontribut konstruktiv në këtë aspekt. Por a mos ndoshta debati i cilin po e ngrit profesor Hajrullahu, mënyra se cilën ai po e ngrit, mënyra se cilën përmes cilës i servohet studentëve, mos po shkaktojnë kjo një tej reaksion për çështje të cilat profesor Hajrullahu nuk i ka shtërruar të debatoj në për forumet të caktuara, ku ka akademik, ku ka njerëz për cilët diskutojnë, e thojnë fjallën e vetë, dhe atë e qojnë edhe në për forumet tjera të përfaqësimit, e deri në instanca ku ato duhet të gjejnë zgjidhje. Mendoj se ju po ignoroni instancat e Universitetit të Prishtinës. Kjo mungon, dëgjova. Më çudit shumë edhe profesori Dugazin kur flet dhe thot se parlamenti studentor nuk qenë ka ai eventualisht që po i përfaqësoj ka student. Cila është rruga tjetër? S'kemi rrugë tjetër. Vetëm përmes përfaqësimit të studentëve, ju lutem, i respektojmë kërkesat e secilit, por ata që janë në strukturë, e kanë legitimitetin e kolegëve të tyre, ata janë të zgjedhurit të tyre. Ata duhet të artikulojnë kërkesat e tyre dhe të kërkojnë zgjidhje për ato kërkesa. Profesor Dugazhini po shpreh pakënaqësi për ato që nuk kanë reaguar deri sot. Tashti, është punë e tyre nëse menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës interferon në punën e parlamentit studentor, i cili është i rregulluar mjaft mirë dhe ndon, më thënë me një vij shumë të qartë, pa mundësin e interferimit të menaxhmentit në punën e tyre, atëherë nuk e di se si të duhet ndryshe të dukej kjo farë pejsazhi i përfaqësimit. A është dashur të reflektoj, profesor? Në asnjë moment nuk guxojmë që ta dërgojmë mesazhin se ne nuk po e respektojmë mendimin e secilit student. Jashtëzakonisht jemi të interesuar që mendimi i tyre të shkojë. Profesor Popov, si ngriti shqetësimin edhe sa i përket faktit që deri tash është dashur të reflektoj rektorati, menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës të reflektoj ka shitur atyre ngjarjeve të cilat kanë ndodhur. Përfshir edhe arrestimin e asistentëve të fakultetit mjekësisë. Ju lutem, çka nuk ka reflektuar rektorati në raport me ato ngjarje? Aty ka pas hetime. Edhe profesori, të dy profesorët e dinë se funksionimi i universitetit është një farë gëshëtimi jashtëzakonisht kompleks i anës administrative, juridike, menaxheriale, akademike, kështu me radhë. Atje ka pas një situatë kur njerëz janë marrë në përgjegjësi për vepra
pretendim ose pretendim për vepra penale. A ti ka dihetin profesor? Prefektura çështje në fakultetin. Më fal profesor, pastaj nuk do të ndërprej. Për çfarë do çartë që ngritet, që adresohet, ju thatë se nuk janë dënuar profesor, sepse ata studentë, gjithsesi thjesht studentë të cilët pas kanë bën vepër ose ka pretendime për vepër penale të shitjes së notave të tjera. Pse nuk kemi marrë në masa? Ju lutem, asnjë denoncim nuk e kemi. Asnjë denoncim për individin që thuhet se filan individi vjen zotëriu, zoja, studenti apo të thotë, filan individi i ka marrë kaç para ose ka bë kët shkelje tjetër dhe atëherë ne do të merrni masa konform ligjit dhe statutit varësisht prej natyrës së shkeljes, nëse është vepër penale dhe kemi parë mesazhet që janë publikuar në media sa i përket komunikimit. Po merret dhe me to po merren hetësia. Po e shohim që po merret për fakt. Ajo është çështje tjetër. Që 45 ditë nuk ka lëvizje. Po hetësia nuk është universitet. Nuk ka lëvizje plus ka indikacione që policia që ka qenë të përfshirë me time janë suspenduar tash për një rast tjetër, po ajo është një çështje. Gjithçka mund të ketë. Është një çështje krejtë universitetit. Po shihet si po merret. Sa i përket veprimeve, qysh në dhjetorin e vitit 2012, jo 2013, po 2012, ka pas denoncime publike për fakultetin e mjekësis. Edhe qysh atëherë, menaxhmenti ka premtu që deri në fillim të semestrit të radhës, që ka qenë janari i vitit 2013, do të shqyrtoj dhe do të dalë me konkludime. Kur nuk kemi ndigju për ato sen. Jo e keni ditë, keni pas pretendime që disa profesor i kanë diplomat e falsifikume. Edhe ato se ende është dashme shqirtu më rënda universitetit, s'ka nevoj policia. Por, policia ka qenë në hetime, po. Dhe policia ka kërku që të mos interferohet në proces të hetimeve. Ja, kjo është, dhe këtë përgjigje, profesor, mund të kishit marrë sa herë që kishit pytë, brenda Universitetit të Prishtinës. Pastaj vetëm në asamblejën e rëndës parlamentit. Parlamenti studentor përbëhet nga përfaqësues të organizatave që janë të lidhura me parti politike. Ajo është shumë e qartë. Aty njerëzit lidhen me interesa. Shifni ku janë udhëhecit e dikurshëm parlamentit studentor. Përveç atyre që janë në burg, tjerë i keni në për dikastere qeveritare, në vend të udhëhecit, i keni ndërmarrit më dha publike, i keni asistent në universitet. Nuk është e rasti që dy prej të arrestuarve janë pranuar në universitet ditën e fundit të mandatit të rektorit Rugova. Këto janë këmbime favoresh që bëhen me përfaqësuesit e parlamentit studentëve. Dhe çfarë përfaqësimi është ashtu? Ky është për mendimin tem një tej përfaqësim i studentëve, i cili faktikisht po nxit lidhjen e këtyre aleancave jo parimore që pastaj po shkaktojnë probleme të shumta brenda universitetit. Cili është faji i rektoratit? Jo, jo, këtu është faji i studentëve në radhë parë, se studentët nuk marrin pjesë në përzgjedhje kur duhet dhe njerëzit që i përfaqësojnë ata nuk janë përfaqësimi i denj. Prandaj edhe duhet kemi sens për këtë. Edhe ta kemi parasysh që gjithnjë do të ketë grupacione që nuk dojnë me folë përmes parlamentit studentëve, sidomos nëse kanë bënë me një parlament konformist, i cili një muaj e gjys nuk e hap goje, ndërkohë që ish udhëhecit e tij janë burgos. Aty nuk ka më besim te ai parlament. Edhe është normale që një numër i studentëve i konsiderueshëm nuk don me folë përmes tyre, don me shpreh direkt mendimin e vet. Kështu që universiteti, menaxhmenti duhet bisedoj edhe me ta. Nuk mundet me thonë, na do të bisedojmë vetëm me 7 anëtar që i kemi në Senat. Dhe kjo ka qenë prorektor sjellja e sotme. Dhe me thonë, sjellja ju e sotme, menaxhmentit ka qenë, ne do të bisedojmë me këta që i kemi aty, edhe tash po na thoni, debatet zhvillohen në nivele institucionale. Profesor, a dini ju se a është në kërku ndonjëherë që të bisedojmë për çështje të caktuara nga ai grupi studentëve tek. Po dje është kërku prorektor, keni mujt me dalë, me i prus 3 vetë mërënda dhe me ndigju pak. Profesor, nuk është krejt ashtu. Neve nuk na u ka drejtu asnjë kërkesë për takim. Çe, nëse doni publikisht po e drejtoj kërkesën. E keni derën hapur për takim, ju edhe ju mund të vini, edhe të bisedojmë edhe të bëjmë. Po, ata kanë derën e mbyllur. Jo, se kanë derën e mbyllur. Ata sot nuk e kanë pas derën e mbyllur, në fakt sot e kanë mbyllur derën, por nuk kanë gjatë fundit botës, edhe pse e kanë mbyllur derën edhe ne asnjëherë. Asnjëherë nuk na vjen gjën. Asnjëherë nuk jemi ekskluziv që të përjashtojmë prej të dëgjojmë në botë, por ja që kështu ishte. U diskutuat për atë lidh, atë që quhet se jo profesionalizëm edhe ignorancë totale, o përmend se nuk është e vërtetë. E vërteta është fakti, është që për shembull njëri nga kolegët tonë
profesor, se mendon edhe një ditë se nuk do të jeni menaxhment, do të jeni prap do të jeni si më dhën se profesor e tjera. Po po gjithsesi po. Prishtinës edhe pa mua. A po të përfundoj unë tani po. Shumë mirë, edhe kjo është kjo. Për cilës do pozicion? Eksakt, po eksakt, edhe për këtë pajtohem plotësisht, edhe mirë po kur flesni për rrugën e Universitetit Prishtinës, ju them që shkatrues të Universitetit Prishtinës nuk janë ata që ngrisin zonën për parregullësi. Mirë po, janë ata që shkaktojnë parregullësi, që shkaktojnë manipulime në mënyrë sistematike përmes rrjeteve, të cilat janë të involuar edhe menaxhmenti aktual edhe të tjerë. Si të mund thuhet që këtu ka përgjegjësi, nuk ka ignorancë, kurse ka fakte shkruara që njëri nga kolegët tonë e ka kontaktuar menaxhmentin aktual dhjetorin e vitit 2012 edhe ka njoftuar, shikoni, me konkurs kanë qenë 50 vende që të pranohen këtë drejtim. Mua më janë bënë 120 student këtu, është e pa mundshme që të mbahet mësim. Nuk ka pas asni reagim ose të ftuat pak të naj profesor edhe të informuat lidhur me arsyet pse nga 50 u bënë 120 student. Njëjtën rast, për shembull, unë e kam kontaktu... Regjistrime ilegale, njëjtën rast, për shembull, që thuhet se kam derën hapë, unë nuk mund të vej ato me një tupanë dhe tu arrote vesh tuaj që ju të ndëgjeni, kur nuk dëni të ndëgjeni. Edhe të njëjtin rast, që në qershor, për shembull, unë e kam të paraqitur në për gjitha hollkat e menaxhmentit e deri tek rektori, kurse ajo unë nuk jam kontaktuar asnjëherë për atë. Ne kemi personalisht keni pasur kërkesë. Po, e kam njoftuar me shkrim përmes emailit zyrtare lidhur me një shkelje të caktuar. Nuk jam të kërku këtu që rektori tash mirret me secilin denoncim, mirë po të paktën njërin nga zyrtarët e menaxhmentit, sepse ka qenë shkelje serioze, ka që është vë firma e rektorit në një vendim të caktuar që unë e këm faktikisht e këm gritë që është vendim i cili nuk ka bazë për atë. Edhe, mjafton kjo... Më falla, bënë vetëm edhe një moment. Po, ne më cilëme se nuk e dim se qëfar për ndodhë. Nuk e di se qëfar duhet ndodhë edhe në këtë universitet i cili plotësisht pajtohem, duhet të vazhdoj të funksionoj, duhet të forcohet, kauza besoj se është e njëjta, i cili në kryet menaxhmentit vetë, ka një njeri i cili shihet që ka manipuluar mënyrën e qëllimshme për avancimin, keqpërdorimin e pozitës ti, edhe fuqisë që ka si menaxhment që të promovohet, nuk e di se çfarë do ndodhë tjetër në këtë vend. Zotëri Mustafa, vetëm... Është me si unë. Ju në gritët disa, ku na punëgjoni të botin, ju në gritët disa, që është e ju thakë, profesor Lajt, se nuk pëtë gjohet zërë ju, që një vetë, s'pa ku tri herë, unë kam qenë në organizimet që ju i kini ba në kuadrët e aktiviteteve të projekte të cilin ju e udhëhesni dhe përmes të cilit ju i sugjeroni Universitetit të Prishtinës. A është ashtu? Po, ne kemi poshtë... Prejtë të klutët, po. Edhe, dhe me thonë, kjo është e sakë. Kam qenë unë personalisht. Njerë ka qenë edhe rektorit, kam qenë edhe të tjere. Dhe me thonë, ka komunikim. Sa i përket shkresave që ju thuni... Ate ku promovoni ju, ka komunikim që dinit me një pjetë. Absolutisht jo. Mirë po, kur ngritën që është të problemore, ju nuk... Ju bënit shurdër. Absolutisht jo. Ja u kemi promovu edhe projektin të uj, ja u kemi promovu aktivitetin të uj, dhe sa her që ka pas nevoj, kemi ardhë që të kontribuojmë në te, dhe gjithmonë kemi thonë, kemi ardhë që të marim detyra shtëpije, dhe ju mund të konfirmoni, se ato që thuhen atje, në për dokumentat tona, gjejnë në reflektim, dhe ne i marim jashtë zëpënirë seriozisht. Saj përket kërkesës që për përmenë ju, mund të mos jetë ajo cilës tash unë duat i referohem, por ju keni dalë publikisht, dhe keni thonë, se menaxhmenti i fakultetit dhe Universitetit të Prishtinës nuk ka marrë masa, për një rast që ju e keni denoncu në prokurori. Dhe ka qenë ti për shqetësuse për ne... Jeni këpollë për një rast tjetër. Jeni liste e raste dhe shumë e gjatë. Dhe ka ty ka dojnë. Edhe si shduket, ju një ashtë involvuar në për... Se nuk keni përgjigjur, Zotralia, pëse nuk keni përgjigjur kërkesës... Ju kemi përgjigjur kërkesës, lutem, dhe të thëmë, se nësë është tjetër, atër ma thuni. Po për këtë pare... Fjalla është për vënjen e nënshkrimit të rektorit, nëse ju kuptova mirë, profesor. Lista e rastet është bukur e gjatë. Vetë jo vetëm nga unë. Hajde të flasim parë. Do të thonë, kët jemi duke folur. Jemi duke folur parë. Profesor, ju e keni thënë
publikisht edhe keni denoncuar rastin në prokurori dhe pastaj ka dal, ka dal se ai rast është zgjidhur përpara në fakultet. Jo, jo, lutem. A është mos, jo, mos tjetër. Shikoni, Kosova nuk ka nevojë për mjegull. Kosova ka mjegull shumë. Këtë çfarë bën, këtë çfarë bën menaxhmenti aktual i Universitetit të Prishtinës, që dëshmohet më së miri edhe me dy vendimet në seanca emergjente që nxjerrën sot, faktikisht janë krijim plus i mjegullës. Këtu ka nevojë për qartësi, këtu ka nevojë për përgjegjësi, këtu ka nevojë për punë. Edhe kjo është se çfarë ka nevojë. Nuk ka nevojë që tentohet që ti hudhësh ti syve publikut se kimse ne nuk dim. Nuk e diu nëse çfarë nevojitet se në çdo vend normal me një universitet që është në gjendje të mirë, faktikisht nuk do të kishte nevojë për policinë në tokën e universitetit. Kjo në ne, as për hetuesin në tokën e universitetit, as për, këtu kemi, për shambullu fol për arrestimet. Asin për instrumentalizim të studentëve nuk ka nevojë. As për instrumentalizim. Edhe në qosën dhe jenë... Mundet edhe pa dashje njerë ju me instrumentalizu, se nuk mund të besoj se ju kini qëllë i kesh instrumentalizuar. Asu nuk besoj se ju kini do shtë kësë ka instrumentalizuar, zotri Alia. Zotri Alia, kush i ka instrumentalizuar? Sepse po i drejtojnë i profesor Arilau. I ka instrumentalizu, vjen shumë kesh, mës ta ndin vetën të ofenduar studentet, por tema e cila është ngrit, mënyra se edhe, si me thonë, pejsaqi se ka është diskutu, i ka brengues ata. I ka brengues. Dhe unë me përgjësi them, se nuk është edhe asë brengues edhe kjo nuk është dash, në atë fazë, kjo servohet ose të ekspozohen studentet në një debat. Ju lutem, ne sot e kemi një komision, me cilin besoj që ju direkt ose indirekt ose për mes cilin do forum, kush dhe që ka shqecimet do të ketë kontakt saj përket tash statusit të revistave të ndryshme ose përket pjesës etike. Dhe studentet pastaj do të shohë se vërtet pas ka zgjedhje. Të dëgjojmë edhe zotrin Mustafa, si e keni parë si Ministri i Arsimit tërë këtë që pëndodhë kohët e fundit, edhe që është e vërteta një reagimi juaj publik nuk është parë dhe tash në të kashi këtyre zhvillimeve, zotri Mustafa, si ministri po flasë? Ja, nuk mund të them që së është parë, për kontra zë, ministria ka reagu shumë shpejt, ka reagu ministri, ka reagu pastaj edhe kabineti. Qka keni bërë? Dhe gjithë, ju e dini që nga filimi i shpërthimi tyre aferave, ministri arsimit ka qenë vazhdimisht e hapur me opinion, ju kemi përgjigjur edhe gjithë do debati që është organizu, ku jemi ftu në mënyrë që ta themi fjallën tonë dhe deklarojmë edhe ta konfirmuim me njëherë qëndrimin e Ministrisë e Arsimit se do tjetë në krah të atyre të cilët tani për tani e kanë fillu këtë proces të zbardhës të gjitha dukurive negative të cilat kanë ndodhur në Universitetin e Prishtinës. Shpërthimi i kësoj dukurie, natyrisht nuk e ka gëzuar askend, por të njëjtën kohë kjo në vete e ka një gjithë të mirë sepse po fillon më në fund ndriqimi i gjitha atyre rasteve dhe dal nga dal, në basë dryqimit të rastëve, unë jam shumë i sigur që do të filloj edhe eliminimi i tyre. Nëse Ministri Arsimit i mundu që të arruajmë, ose të ruajmë mos ndërhyjmë në autonomine e Universitetit të Prishtinës, sepse në fund ligji ka para po që Universitetit Prishtinës është institucion autonom nga Ministri Arsimit. Por, që në fillim, Ministri Arsimit ka ftuar këshilin drejtus të Universitetit Prishtinës, që në rastin e parë, kur është bërë arestimi atyre ishë asistentve të Universitetit Prishtinës dhe diso studentve që kanë qenë të përfshirë. Dhe që në takimin e parë që ka posë ministri me menaxhmentin e Universitetit Prishtinës dhe me këshilin drejtues Universitetit Prishtinës, ka kërku për i tyre që zbashku me Ministrinë e Arsimit të jemi në dispozicion të organeve të hetuesisë në mënyrë që të ndriçohet edhe rasti i fundit. Ne nuk duhet frikohemi nga debati që është fillu. Nuk duhet frikohemi nga këto veprime që janë duke u marrë. Neve nuk na shqetësojnë as zërat e ndryshëm brenda stafit akademik të cilët i ngrisin problemet. Por të njëjtën kohë, jemi për atë që menaxhmentit të Universitetit Prishtinës të jepet një kohë në mënyrë që ta shohim se vërtet e kanë këta serioz për të zgjidhë këtë problema për ju. Deri më sot... Jo, nuk po besoj që kanë pasur mjaft ditë. Neve na duket si individ, ndoshta që 25 ditë mund të jenë shumë, po për organet e hetuesisë të cilët merren me shumë raste të tjera që kanë bënë me sigurinë, me krimin e organizuar e tjera, ata e kanë ato rendin e vetë. Por nga ona e Ministrisë së Arsimit ne i kemi inkuraju gjitha institucionet. Dhe ka qenë Ministri Buja i cili që në vitin 2011
pastaj ka përsëritë në 2012, 2013, duke bërë thirrje organeve të tyesisë që të jetojnë të gjitha rastet për të cilat përflitet se mund të ketë profesor ose staf akademik i cili është i involvuar në afera kriminale brenda Universitetit të Prishtinës. A kam dhe mjaftuar këtë, tër kjo? Absolutisht kam mjaftuar sepse ne duhet mjaftueshëm ta që keni bër. Po, veprimet që i ka marrë Ministria e Arsimit janë hapat mjaftueshëm dhe hapat të cilat janë konform kompetencave të cilat Ministrisë së Arsimit ja delegon ligji për arsimin e lartë në Republikën e Kosovës. Ne respektojmë gjitha vendimet që marrin institucionet që janë në kuadër të Universitetit të Prishtinës. Ne ndikimin e vetëm që e shtrim në Universitetin e Prishtinës është përmes katër anëtarëve që i kemi në Këshillin Drejtues të Universitetit të Prishtinës. Që në atë këshill ata nuk e përbëjnë shumicën, po janë më pak se sa shumica dhe duhet t'i marrë me dy nga pjesa tjetër që janë zgjidhur prej Senatit, në mënyrë që ta bëjmë atë dy të tretën që kërkohet për një vendim. Por vendimet që sot ka marrë Këshilli Drejtues, ku i ka kërkuar Senatit që të formojë një komision dhe pastaj reagimi i Senatit që ka formuar komisionin për të jetuar gjitha këto veprime në veçanti ulumtimi i këtyre publikimeve në për revista, për të cilat revista dikush pretendon se janë revista fiktive, kemi disa profesor, gjithashtu kolegtasht këtyre që i quajnë ato revista fiktive, kemi koleg këtyre profesorve që thonë jo, ato nuk janë revista fiktive, por japim faktet se ato revista kanë borde ose kanë redaksi botimi me emrat njohur ku kanë botuar shkencëtar të njohur. Prandaj me emrat e respektuar që sot ka emëruar Senati në këtë komision, po besoj që brenda një periudhe të shkurtër do të ketë mundësi që të vijë deri te një raport ku do të shihet saktësisht se cilat janë profesorët të cilët janë ngritur në pozitë ose janë avancuar në tituj përmes publikimeve në revista fiktive. Në mbledhjen e Senatit që është mbajtur sot, prorektor, është marrë vendim që komisioni i cili është formuar dhe i cili do të merret ekskluzivisht me evidentimin e revistave ku janë botuar publikimet shkencore të stafit akademik të UPS, janë profesor doktor Agni Dika, profesor doktor Shaban Buza dhe profesor doktor Naser Zabeli. A janë këta emrat që do të merren me këtë? Po. Dhe cila do të jetë puna e tyre kryesore? A do ta hetojnë ose a do të merren sakt me revistën ku ka botuar edhe rektori Gashi? Do doja që ju të ishit gjithë dhe të shihnit ose të dëgjonit atë debat që është zhvilluar sot, definitivisht nuk ka të amnistuar a priori asnjë. Do të thonë, senatorët kanë reflektuar dhe kanë qenë tepër të drejtë për drejtë dhe kanë thënë, do të analizojnë, do t'i marrim në shqyrtim gjitha shqecime që janë ngrit, do t'i analizojmë revistat shkencore dhe kush do qoftë ai, përfshirë rektorin, çështjet e tilla, pastaj, nëse konstatohen se janë shkelje ose pretendohet se janë shkelje, do të dërgohen në këshillin e etikës. A keni vendosë në një afat optimal kur mund të merë një përgjigje kjo? Këshilli, gjithësisht komisioni cili është formu, sot, besoj se në ndonjë afat nuk është caktu, por besoj që nuk është ndonjë punë që protestat janë paralendruar të mos ndalen deri sot tipet një përgjigje. Po përgjigja është sepse po merren me këtë çështje. Unë nuk besoj që do të jetë çështje muajit, besoj se do të jetë çështje javëve edhe ndoshta të gjithë që janë të involvuar në debat me do të thotë brenda dhënat që i kanë mund të kontribuojnë te komisioni në mënyrë që sa më shpejt. Brenda një muaji mund të marrë epilog kjo çështje. Definitivisht brenda një muaji ky komision do të dalë, ndoshta më herët, edhe besoj se më herët do të dalë me shqyrtim te këtyre revistave. Përfshirë edhe botimet e zotit Gashi. Edhe përfshirë edhe botimet e zotit Gashi. Gjithsesi do të flasim për revistën, sepse një herë u fol për statusin e revistave. Po, atë punë ka bërë Filantisteku, para disa muaj media ka bërë Filantisteku, atë punë me edhe faktikisht ka treguar, faktikisht ky komision është krijuar ad hoc në rast faktikisht për një herë. Kur është kriju kjo këshilli etikës që thunë, vetëm pas e kanë shpërthy këtu skandalet, faktikisht është funksionalizu, vetëm të krijonin letër e mos të funksionalizoni, nuk është as pak serioze. Filon Fisteko e ka dhonë përgjigjen për këtë. Tash këtu, se thotë, për shambull, po në qofë si ledzëni me kujdesjo rekomandimet e këshilli drejtues dhe senatit, ato jënë faktikisht gjitha nëjre. Nuk përmenën afate kohore
që është situata, e kemi një situatë ku ne faktikisht po japim një imazh shumë keq. Një situatë që kërkon përgjigje. Po, kërkon përgjigje, kërkon faktikisht normalizim, normalizim masat shpejta që situata do duhet të normalizohet. Hapi më i mirë që do të ishte këtë rast, faktikisht që nuk do të ishte fundi, po do duhet të ishte fillimi i një procesi shumë gjatë, i cili me siguri do të zgjatë vite, dekada që normalizohet arsimi i lartë në Kosovë. Këtë rast edhe me qenë se po shihet se si akt moral rektori nuk e sheh që të jep dorëheqje, atëherë faktikisht përgjegjësia bi drejt për drejti konform statutit të Universitetit Prishtinës, nenit 20, atëherë bijem bi këshillin drejtues ku edhe ministria i ka 4 vjet. Absolutisht. Nuk ka nevojë që faktikisht përhapet mjegull tutje duke shkaktuar konfuzion, kemi kriju komision, jemi duke marrë me çështën. Thonja është e lejuar në qoftë se dën të prolongosh procese, atëherë krijo edhe një institucion të ri, krijo një komision. Nëse ju e keni përmend këshillin e etikës, para se Universiteti i Prishtinës të hartoj kodin e tek paktin publikisht, ju mund të keni përmend dikun tjetër. Atëherë, ne mund të diskutojmë dhe mund të kërkoj falje në emën të institucionit. Por, ta dini, në takimin cilin ju e keni organizu përmes projektit tuaj, ka fol në projekt është i universitetit mes dy universiteteve, nuk është i personal. Shumë mirë. Po jo çu dhe. Ju lutem. E lëm profesor. E lëm profesor. Ka pasur prezantim kryetarja e Këshillit të Etikës. Dhe atëherë ka qenë kryetare. Profesor Popovski, të dëgjojmë prorektor, të dëgjojmë edhe ndërsa para një muaj. Ndërsa rregulloria është hyrë. Profesor Alia, të dëgjojmë mendimin e profesor Popovskit. Punën e Filan Fistekut, në bazë të mbledhjes së sotme dhe të përfundimit të kësaj mbledhje, do ta kryej një komision siç tham i përbër nga tre anëtarë. Do të hetohen revista fillimisht nëse nuk gaboj profesor? Sa, do të shkruhet revista dhe më pas edhe punimi. Shifni, tashmë ekzistojnë lista të revistave të cilat konsiderohen si të dyshimta. Ato ekzistojnë në internet. Nuk është problem të lumtohen revistat e tilla. Këtë revistë si të dyshimt përfundimisht e ka konfirmuar Filan Fisteku. Se në momentin që ka arrit publikoj në të një punim të tillë, kjo është revistë që duhet më njëherë të hyjë në listën e zezë të universitetit. Unë lejoj mundësinë që autorët e punimit të mos e kenë ditë se është revistë e tillë kur e kanë dërguar punimin. Po, unë po e lexoj titullin e punimit, Mineralet dhe Menaxhimi i tyre. Dhe po pyes, çka kërkon një historian në ka autor i një punimi ku, që ka të bëjë me mineralet dhe menaxhimin e mineraleve? Ky është problemi. Nuk është problemi te cilësia e punimit. Se ne kemi plot punime të cilësisë dobë që janë botuar në Kosovë, nëpër buletinë të fakulteteve, edhe që nuk i konteston askush. Aq ka pas potencial njeriu që e ka shkruar, aq ka qenë kapaciteti i institucionit, edhe është publikuar një punim i tillë. Unë nuk po them asgjë. Unë vetëm kur po e lexoj Mineralet dhe Menaxhimi i tyre, mua kjo po më tmerron në një mënyrë. Edhe ky është domethënë alarmi. Nuk ka nevojë të krijohet komision për këtë. Komision na mua më kriju për me ndërtu politika afatgjate. Se tashti, kur ta nxjerrin atë listën e revistave, që tashmë është e gatshme në internet, edhe të fillojmë të nxjerrim autor, na aty kemi me gjetë plot për Universitetit Prishtinës. A por, mund të pritet një muaj, siç po thotë profesor Alia, derisa të jepet përgjigje asaj çfarë ka bërë rektori? Mund të pritet edhe një muaj edhe dy muaj. Sa ndryshon situata nëse edhe sot po ta kishim? Jo, jo, këtë kontekst tash. Krejt në rregull. Ndryshon edhe cilësinë e njerëzve, a ndryshon edhe rrjetet? Krejt në rregull. Ne këtu e kemi një veprim të njeriu i cili duhet të pri me shembullin e vet. Kjo është problemi. Po ta bënte këtë dikush tjetër, sigurisht që kjo nuk do të bëjë punë madhe. Po shihet se çfarë po çfarë është. Me siguri që nuk do të bëjë punë madhe, po njeriu që duhet të prijë me shembullin e vet. Kjo është problemi. Edhe këtu është edhe reagimi. Pse njerëzit reagojnë? Jo pse i nxit Arbeni ose ku ta diun se kush. Jo, por sepse thjesht njerëzit e shohin njeriu në udhëhes të universitetit si një model pas cili duhet të shkojë. Dhe kur kuptojnë për gjëra të tilla, atëherë faktikisht pason zhgënjimi. Dhe un habitem se si këtu nuk ka një reagim pak më, si them ashtu, të vendosur të këshillit drejtues. Sepse edhe antar të këshillit drejtues kaq din. Nuk ka nevojë të krijohen komisione tre antarëshe për me konstatuar çka është kjo revistë. Se po dihet, a ka publikuar Filan Fistekun to? Dihet çka është revistë. Këshilli drejtues, e dini ju shumë mirë, më mirë se secili prej nesh, se nuk merret me çështje akademike.
ne, edhe senati. Po, është me rujtjen e prestigjit të universitetit. Jemi qartë. Kjo njëherë duhet të trajtuat si çështje akademike. Asnjëherë. Asnjëherë nuk ka kërku askush nga Universiteti i Prishtinës që kjo çështje të mbyllet. Vetëm të orientohet në përstruktura. Nesër do të na ngjojnë raste të tjera. Domethënë ne duhet t'i forcojmë dhe ju garanton, Universiteti i Prishtinës ju garanton, nëse lexoni me kujdes edhe një konkludim që është thonë këtu, do t'i garantohet Këshillit të Etikës autonomi në vendimmarrje. Besoj se edhe në bazë të komponimit të atij grupi garanton një seriozitet shumë të madh, besoj pajtoni këtu. Dhe nëse ka nevojë edhe për ekspertizë nga jashtë, do t'ju sigurohet për kraje në mënyrë që të sjellin konkludime të duhura, edhe ndoshta mund të del profesor, që ata ta konfirmojnë konkludimin tuaj, por vetëm ky duhet të jetë konkludim i institucionit. Çfarë mund t'ju thoni profesor? Se nuk e paraqyjojmë që del çashtu, por duhet të jetë prej studentëve që sot protestuan, kanë qëndruar deri në orët e mbrëmjes para rektoratit. Endon se kishte ndryrë policia, ata edhe janë larguar, por kanë qëndruar aty. Kanë paralajmëruar se do të vazhdojnë me protesta deri sa të ketë një përgjigje. Çfarë mund t'ju thoni në emër të rektoratit të Universitetit të Prishtinës atyre studentëve të cilët do të vazhdojnë me protesta? Domethënë kjo është një gjë që nuk po mbyllet sot. Nëse kanë kërkesë, nëse kanë kërkesë, gjithsesi cilën do kërkesë për të biseduar, për çështjet e ngritura. Unë besoj se është obligim që secili prej nesh ta respektojmë ose ti respektojmë vendimet e Senatit. Për çdo ide, për çdo kontribut që e kanë, që ta shtyjnë procesin përpara. E kanë derën hapur. Kjo thuhet publik, kjo po e them publikisht në emër të menaxhmentit të Universitetit të Prishtinës, që të ti takojmë, ti takoj kushdo, kendo, dhe t'i artikulojmë matutje, t'i dëgjojmë edhe ide të tyre. Kërkesa atyre po dihet. Po atlu, është dorëheqja e rektorit. Dorëheqja, ju lutem, por dorëheqja është deklaruar rektorit. Do të thonë profesori Dugajxhen e përmendi dorëheqjen si akt moral. Rektori është deklaruar se se nuk e ndin veten moralisht të ngarkuar në atë aspekt dhe tashti si duhet të funksionojmë. Ne duhet të funksionojmë institucionalisht. Ne nuk kemi objekte religjioze ku veprojmë vetëm morali. Ne këtu kemi statut, kemi rregulla të cilat edhe në këtë rast është e përcaktuar. Çfarë rregulla? Po, po, është e përcaktuar, është e përcaktuar me statut nenë 17 edhe nenë 20 i statutit Universitetit Prishtinës i përcakton përgjithësit edhe formën e këshillit drejtues. E ndër tjera, nenën 20.4.1 thëtë që Këshilli drejtues e përzgjedh rektorin bashkë me stafin e tij, pra prorektorët e tjerë, edhe mund ta shkarkoj. Këtë këshill drejtuesin, siç e tha kolegu nga Ministria e Arsimit, janë 4 anëtarë të mëruar nga ministria, edhe 5 anëtarë nga stafi akademik nga bota e universitetit. Ne deri në ditët e fundit, deri në këto momente, kemi mujtë me kuptu të faktën nën shumë mirë dhe ndoshta atë pozicionin në formë prits që mës të intervenohet në universitet të tuë që në doli ministria po intervenon tani në autonomi në universitetit e tjera. Komuniteti akademik funksionon këtë formë. Ato në authat prej zyrës të prej rektoratit që e janë shikoni këto botimet faktikisht që plëcisht me qëllim manipulus. Kjo është problemi si që përmen edhe profesori Popovci. Edhe në këtë moment, ministria faktikisht atje vetëm është duke u rritë përgjësia të edhe tek ministria, me qenë se qëka përmendoni se duhet dhe ministria? Përmes, ministria duhet që të intervenoj, ma nuk është interferim i politikës në këtë ras nga ministria, që të intervenoj, që ta fut të paktën një loj binor Universitetin e Prishtinës, që të funksionoj... Që të funksionoj... Që të funksionoj... Që të funksionoj... Jo, jo, ligji i lejon, statuti Universitetit Prishtinës është konform ligjit për arsimin e lartë në Republikën e Kosovës, është po ashtu i miratuar edhe nga kuvendi i Kosovës, edhe në këtë rast faktikisht përgjësia vetëm po rritet. Ne jemi edhe si staf akademik, edhe si njerëz që janë në pozita vendimtarëse në ministri, në parlament, komisioni për shkencë, arsime tjera, faktikisht gjithashtu nuk mund thua se mës debatohet për këtë punë edhe mës kërkohet përgjësi. Unë besoj se tani faktikisht me po shihet shumë qartë.
kërkesa drejtuar rektorit, me qenë se, si shufa, se do duhet të ishe prirës, shembull, se si duhet punohet edhe funksionon në një universitet, atëherë kjo ka vdek, bo nuk është kjo rast. Atëherë duhet të dërmirën mosat që kur zive, nuk është të kërku ku ka një individ, nuk jenë qashtje personale, jenë qashtje faktikisht parimore. Si kemi mora se jenë jo personalisht, po kërgjim të ju i gjithë. Ideja është që ti sharojmë përgjëtësit që ka është dhe institucion edhe në rastin e kriju. Periuda kur politika ka interferu, ose institucioni, Ministria e Arsimit ka interferu në Universitetin e Prishtinës, po mendoj që i takon të së kaluarës dhe pikrish duhet tjeni bota akademike e të cilë duhet të vlerësoni këtë qëndrim që ka mojt Ministria e Arsimit duke mos interferu në rastin që është. Dere më tani pajtojnë. Edhe tash ne do të vazhdojmë. Ne do të presim tash. Kemi dy vendime që kanë marrë dy institucione transeshme të Universitetit Prishtinës. Dhe në basi të krym punë këto komisioni, në do të shikojmë, ne si ministri jemi konsultu kove të fundit edhe me ekspertë të ndryshëm juridik, shikojmë gjitha aktet ligjore, jo vetëm ligjin për arsimin e lartë, po edhe dokumentet e tjera legislative që janë Kosovë, a mund gjejmë nene caktuarat ligjeve ku i lejohet ministrisë të interferoj. Dhe prapë nuk mund kemi mujtë me gjithë. Sepse, senati, dy shkallësin e ankesave për çdo gjë e ka ndonjë universitet. Dhe shkolla e tretë automatikisht tani kalon në gjykata. Ma nuk o të baj me ministrinë e arsimit. Ne, thamë, janë 9 vetë në këshillë drejtus. 5 janë që ju përfaqësojnë juve, nuk na përfaqësojnë neve. Dhe ata ka ndalë si rezultat... Për neve e përfaqësojmë botën akademike. Ata ka ndalë si... Cilë timi nuk e përfaqësojmë. Ata ka ndalë... Proceset demokratike njojnë përfaqësime të cilë të dollë rezultatet zgjedhjeve. Dhe dashtëm se dashtëm dikan e përfaqësojmë, sepse është bo pjesën i procesi zgjedhor që ka kalu. Tani... A përfaqësojnë, kende përfaqësojnë individualisht të danjezu diçka tjetër. Faleminderit, zotë Mustafa. Po për neve ata përfaqësojnë në stopin akademit të Universitetit Prishtinës. Më interesën shkurtimisht, profesor Popovci, që ka mendoni se duhet të ndodhë tash në Universitetin e Prishtinës? Në këtë situatë që jemi, kemi një vendim që ka ndjerë mbledhja e sotme e Senatit. Krijimi një komisioni ku do të evidentohen revistat ku janë botuar nga stafi akademik, por kemi edhe vendime tjera të cilat janë marrë, ndërkohë që kishim edhe ndjenjë në Këshillin Drejtues. Protestat do të vazhdojnë, çfarë duhet ndodhë? Po që unë, po e shoh te Këshilli Drejtues, për shembull, kërkon të evidentohen publikimet të botuara në revista fiktive dhe të bëhet tërheqje e tyre. Nuk di si mund të tërhiqet një punim i cili është publikuar në internet edhe njerëzit e kanë shkarkuar nëpër kompjuterat e vet. Tentimi ky rrotën historisë. Po kjo është diçka absurde, unë nuk e kuptoj çka do të thonë tërheqje e punimit. Nuk duket që kanë menduar me duke që sot Këshilli Drejtues përfitimet që i kanë pasur avancime nga e do të thonë rektori që kanë nën hetime, që kishin çfarë pozite, çfarë pozite. Kur rektori e keni vënë nën hetime. Profesor, Këshilli Drejtues, nëse lexoni me kujdes, i drejtohet Senatit. Senati është trup akademik dhe ka artikuluar tash çatë kërkesë, e ka artikuluar që ky është shqytimi revista. O, mund të kapim për atë fjallë, për cilësimin, por ajo është kërkesë që ju ka drejtu senatit, sepse senatit është trup akademik. Edhe Këshilli Drejtues edhe senatit sot kanë bleku. Sa kanë më të shumë gjatë të kohë? Se më rinë në qashtje si edhe. Sepse kanë mërë vendime të cilë nuk si edhe ndër progres për vendime. Shumë shpërdimesh, profesor. U folë edhe që ka instrumentalizime tjera shfrydzojsh edhe nuk e kesh përdoj rastin që të bëj ftes edhe diçka të tëmë që e gjithë ditur se universiteti është pikës pare i studentve të Universitetit Prishtinës edhe kështë aftu gjitha partit politike që mëse keqë përdorin, është duhet tjetë edhe është një qështje mbi parti politike, është qështje më rëndësishme komptare mrena këtyre kufive kësoj Kosovë të vogël. Unë besoj që edhe po të ndimohet në si universitet, si arsimi lartë kem nevoj për ndim, për mështetje, për jo për keqë përdorime tash atjetu se kë grupi studentë është i kësoj partije, i asoj partije, nuk është qështje partive, universitetet është i gjithve, edhe faktikisht... A, është politizuar në njështë? Po gjithësësi,
Po, universiteti është, faktikisht, ai është sekret publik. Se... A, është i politizuar, zotë Realia? Varet qëka dëshirojmë të kuptojmë politizimin në universitetit. Pjesën... Nëse flosme për bindet individualit, një asë zë njëri ko bindet individualit. Sa përket, nëse flosme për celulat subjekteve politike mbrenda universitetit, ne e kemi po që është vetëm një subjekt politik i cili ko celulat e vetë mbrenda universitetit, që funksionon hapër, që kanë organizuar sot. Protestën, sepse edhe lloji protestës sot nuk dallonte nga protesta që organizonte subjekti që i ka organizuar dikur protestat. Dhe m'pëlqej kjo thirrje që tani bëni profa depolitizimi, që ndrojnë subjektet politike sa më lart politikës, sa më lart universitetit. Dhe këtë ftesë profës do të më e bëhet të tjerë. Sot kemi po edhe për mes mediumeve dhe zyrtar të subjekteve caktune politike që ka qenë mesin e studentave ose rrëdhë studentave. Qëka nuk kuptam kja? Subjektet politike i kanë përfasus të vetë në Parlamentin e Kosovës. Ministri Arsimit, Ministri Arsimit ju ka përgjigjë pozitivisht ftesës së Komisionit Parlamentar për Arsim, ku janë përfasus të gjitha subjekteve politike që janë Parlamentin e Kosovës, dhe të hënën, ministri do tjetë para Komisionit, ku do të përgjigjët pyetjeve dhe interesimit të cilin e kanë deputetët. Dhe këtu do të ndalet interesimi i subjekteve politike. Do të debatojmë, po është drejtë tyre se na aprovojnë statutin. Jemi në fund të emisionit, edhe ku projektori jo, veç Arben Herba, profesor, mësë është ka këtë koqarje së e prorëve tuje. Po, tash ne vone patëm një intervjist të zavënës kryeministrit, i cili tregoj se nuk ka qenë për një kandidat për një tjetër, kurse në momentin e caktuar është dashtë i dërgoj SMS-at për kandidatin për cilin nuk ka qenë. Kjo të tregon se në çfarë faleminderit shumë. Faleminderit shumë se çdo fjalë na nxjerr. Kur profa Durgaxhin ka qenë antori Këshillit Drejtues të Universitetit Prishtinës, ky e di që në atë kohë ka qenë Elisa Mustafa, që sot lideri i opozitës antori Këshillit Drejtues, ka qenë edhe Aki Demolli, që li prin shumë komisioneve transeshme të LDK-s, por nuk është përfaqësimi i njerëzve të botës akademike, po që janë përfaqësues një subjekti politik. Nuk është i shtarë që të ndodhë në universitet. Faleminderit shumë. Po ka ndodhë gjithmonë. Faleminderit shumë. Profesor Popov, si profesor Erdogan, faleminderit që ishit në sedin e emisionit Argument Plus. Projektor Alia, faleminderit shumë. Zotri Mustafa, faleminderit që gjetit kohë. Të dashur miq të Radio Televizionit 21, me kaq përfundojmë emisionin Argument Plus. Folëm për zhvillimet në Universitetin e Prishtinës. Miru takofshim në edicionin e radhës.